Kujni njëz mi se alt një një video tjetër. Unë jam Zohja dhe sot njëz jena rikthy me një video tjetër njëz me një video gaming që qeni ka shini për momentin nuk jam të bo një vlog. Se ku e të fundit njëz kom po vloga kujtja si shumë. Edhe ku ju kam pëlqy kujtja shumë vloga që që njëz edhe unboxing sa në që kena bo. Mund t'i me në vejkta kështu që sot jena rikthy me një video gaming. Kështu që më keni tha me bo video gaming tjera lujna kështu që për sot Zohja u rikthy me një video tjetër. Sa dina të luqës e dyshen mas zdi sove njaz e heken qësë guen dhe mund tash për mejnë të ne kina vish qësë dyshen cëlla është dhe më tho update i ri i qësë guen dhe më thonë se e kam bot qësë dysh kështu që njaz qësheni ka shene për mejnë të ne kina bjeda njaz si mëv edhe dzoj dhe më thonë nuk o të shpenzu shumë por gjësë gu kështu që skina që e kum post taku në halo i kam natë stimi tjetë dhe apsa stimo nuk e kam edhe qa du mi thonë nese njës kjo nga pak me skep edhe mas goti so vjetë e pibjen goti mi 10 vjetë dhe më thonë pibjen se qësë ja ose kontejre e ka bo një update 3 ku e ka bo qësë dyshin kështë që një zoi kom ju kalzu se të në këtë video pak si shumë qa ti rrëth lujnës qa shlu i s'kum lu kësajde ta shumica nuk i dija kom ju pëlqy se shumë kum po njës dhe më thonë shumë se e ka në kesh qësë dyshin po kështë që na njës për momentin nga tash fillim. Dhe me thonë se ja kena njës tash me luj qësë dyshen edhe pëso është e njëjta luj si qësë guja po i kota sa në pak më ndryshë. One njës atë me thonë tash dyna me njës me video edhe shkujmë kështë që shkujna tash me videon shpesej se kam ju pëlqy nësi ju pëlqyja tonë bane like këtë video jep një minim një apo ju pëlqyja në qësë dyshe po se ju edhe sot më një bane shirë njës në ashtë e mërina 4000 subscribe deri në fund vitit bëse kështë që njës shkujmë. Ok njës ta shak om ju kalzot zoj apet njën e kështë një këtu monitorin qa ka po qësë dyshë sa në treja qësë dyshë ka po sa në treja dhe më thosin grafika po zoj dhe më thosin stretch po përmëndin një të bon full pas ju se me po ju vidjen e plut. Ok shkuna të në vetur e në vetur njës ta shkina nuk kam shumë ju kalzova qështë që skina kam shumë pak edhe qa ka po qësë dyshë këtu i kena om dhe më thonë si i kena. Shkeni përshamu njës të e kene grafik, si ko kejt donës në mojni kërshene e kem edhe muzikin e qësë dysh, nese qësë gusua bita edhe kem sti market, në mojnë këtu ke kena marketin se mujna me blej sene më në qatë mjë thonë njës në mojnë e poti një vetyurin po është ishka të shakun poti load njëse se full a catch edhe këtu njës mjëna mindru onë përshamu të kalzen pi qëta so mëni mindru kshene qëne mëni mishtu u këne. Shumë të fut, thiken për shambull. Okej, e një ka e shene? Tepe të fut e këshin bo që të sen. Edhe tjetër sen që kanë bo. E kanë bo për shambull ta është e play game. E më thoni kena shumë mutë, sa e kena dhe premium, po premium nuk më i lujnë, pas ju se ka 2000 luta luj kompetitet dhe i sot mushit kërë 100%. E kem privat matchmaking. Date match, casual, vik nam kompetitiv. Vik jen edhe qëtë me buëta, më duke t'janë më zga bufësha. Qëtë janë me buëta praktike. Po të praktik. Oke, nejse. Qëtë janë dhe më thonë njës vish me buëta. Qëtë i kënë dhe më ku mëna me low open për mi qu invite me li ju. Për me mboj invite ose mi dërgu. Qëtë sa ne i dina tonë. E kënë edhe story njës dhe më thonë ku e kemë si një map dëvë, jë si map o si një vend dëvegel. Një lobby dëvegel qëtë ku mëna na njës me bli sene. Dhe më për mëjnë kënë që që bëllionë që janë të stikera tu nuk e di që janë këtu me XP njës po që kanë përta që kanë një drop kështë që nuk e di për që të sanë XP rank dhe më thonë kjo është këtë lyshe kompetitiv normal po nuk e di analijan neve se pas nëjse besej se analijan se në projmi në këmë posën që se go kështë besej se e kejmë edhe këni ta që du mjë thonë njës të janë të sanë po përshkuna të settingsat një një ka e shenim të abaj që të 144Hz nuk e pas në aboze se akum dru këtë. Edhe njësë të du mjë thonë, të i kem të sene, se të zoj as vetë shumica në senëm nuk i kanë drejqë, përveç grafikës i në keshëni, të i kam kejtë lovë, këtë e kena një leto ku mujna mi po senët, po edhe nuk pja u prej këtë, po që dhene me lume se ting sa të mija për momenten, i keni qëtë njësë, qëtë sene kej qëtë i keni, mëni me nëllë vetën edhe me shku me për cilë që që kam se ting sa të i në keshëni, zoj problem nuk ho, dikon gati 300 FPS më rën. Kështë që njës halua kam këtë kompitirë në meqëm, besej se shpejt i kina më rëkëthime një kompitat ri. Një një ka është një këtë forcen. Okej, edhe që du mjë thonë tash. Tu i kina sanet audio. Të audio dhoj s'ka prejkë, dhoj i ka lot vetat. Edhe pse ish mirë
Mi a bota sa në po, unë nuk jam t'ja prejknja, dhe i sa... Se e kom bo njësit video pak me vënejs, pa syve se ka pos shumë dhe i tabeli, ku hina që tash me bo videon, kish pos që si 2G gote 700 ose 1 gig gote mi në mo 1 gig update. Se halo nuk është lojna bashkë 100% e sa kum po shumë vedi se po kanë glitcha me AVP. Kështë që edhe vetë ku kum lukum pos ko që ne pa probleme të mloja. Edhe njëtë në qatë du mi thonë, qëtë i patëm i kem kejtë sanet, i kejna qatët sanet qa po dionesh po kanë qep mja u reklamu games të sanet qa musëm vino një kum popem me maës me kësi. Po kështë që njëtë qatë dujna me bom. Kom një se smoken, edhe jështë dhe kom një pëton e dina se smoken e kam bot tepet veçant. Smoke është, dhe me thonë njës kur e gjumë smoke i mën me shpu kënda aden dhe më mëni me gjua dhe duke natur. Po këna mi këshu bashk me juve dhe pse i di në tonë këtu sene, po këna me bo bashk me po ma mirë qysh duke në këtu sene kejtën që se dësh. Kështë që njës shion pas pak dhe i sot team up edhe shpesej se këna me mi zbulu kejtë sene që i kejmë gollë të janë, kështë që njës shkrypë. Ok njës që ka po bojna, kështë që i pravurë dhe mo pa dhe me thonë si jam për AM, po nuk o të mdiju, nuk e di pse, se dhe me thonë këtu nuk kena njës dhe njëtë u kalë të zëj, se mujna mi bo, se kena hek pej që se dyshet, po na që dhe nga me bo, dhe nga me shku me lu me buta, po shkujna kompetitiv me buta, edhe shkujna në dëzdysh, të njëve nuk nga vyjnë dhe mupe, edhe shkojmë një, zini ka e shenë e loadingin e kem modifikun të total e kem mo pat pak më ndryshe, se tash ja u ka ndru njëz edhe emnat dhe me thonë ja u ka mbo emnat pak më ndryshe për shambull së pëtish mja u shpjegu venet po e në njëz dhe me thosh këna me një ven tjetër, jini ka e shenë e njëz i kem bëta dhe ma me bëta i natelu nuk jina hi me lu dhe ma jini ka e shenë i boomen edhe qatë mi thonë njëz i ko shumë e tu dhe të fut ha shene? Ne ka qeni bumen, atë nuk kena mujt mja bo si me për cjell, këshene? Edhe njo e ko me gësht, zdi a mu e baj, këshene? Okej. Okej. Ma pas ka njëk, njëz me space dhe pas na me kësui. Po qa kena me botasht, njëz të jam pjesë ku kam i prej, po vish këtu mja... Të so mjë që ke bët sen s'ka bo. Edhe tjetën e pavështë. Ata pa e thik? Okej. Njës, ta shak këna me pavu. Këna me pavu smoke-in. Pasu ju ka zive se mopin nuk mujta me bo. Se nuk i kishë mopat. Okej, e këna molitovin. Edhe nëjës dhe peblej flejshin për pali dhe se flejshin nuk nga vyn. Ku tash dzoj kom jam ka zhu smoke-in. Edhe se në dhe mo tash nuk i dija kem nga i update 3 mo. Kështu që... Dhe më thonë njës... Smoke-in e keni qështë, të këshëne, e keni po besejnë për youtubera tje, qa po dyjënë, edhe ku gjumëni, nëjse dhe granotë dhëtë me blejse dhe me granotë, këshëne, unë dykët me granotë, këshë, edhe shtuhet apet smoke-in, ke i kanë hi, i kanë hi sti spot, zoomi është i njejt i njëz në omë zëmë të njejt lujën e gjithë e mo të engo nuk banë me gjithë. Ok njëz, tash ka du me bot dujna me shku të AVP-ja këto omë të jem pak të përzi njëz qa po dhjën e qa kanë bo kështë që shkëna pak të AVP-ja edhe klikime njëz e këna posa te me dy klikime do me thonë. Me mojtë, me njëherë ka bo 2 herë zëmë, po kështë që ta është dhëtë me kliku për me bo zëmë. Kështë që njëzë që të e kam pak tomil të api. Qësë gu me tomil njëzë. Edhe, jeni ka e shenë njëzë një farë logë po ko. Apo më duke da nuk e di. Okej, ma pas kanë hik njëzë edhe kom. Arruve mjë o kallë duke që një kom. Se ko shumë sa në treja njëzë që nuk për di. Fejshin se mën. Më një hajk vidit i shpit, jo njës, pa më ishe e këm po një vidje. Jo njës, dhe këm ishe më hajk i shpit, kështë që... Kështë ju më kumunit më rova bëte. Ok njës, edhe që do një thonë që në... I fa si smoke, a përshin e pëtumet.
Dhe më të hanë tja nuk nga vyjnë, dhe më thonë që akun po dalë ma shumë të është ta AVP-ja. Piket në ashtë akua dhe tja në qa po dion. Po kështu që edhe që akun më zvullu, kështu atas njëz janë të më shku sa në tyjës, dhe më të ju qelën. Jini ka ishën e më lituvin që shoka e bank, kështu në? Dhe më këtë dhe me po, pi thonë që shipe. Kështu në? Smokin? Dhe më këtu nuk i ka bo atë, nuk i dija i ka bo në smoke, ju më duke. Ju si ka bo. Okej, okay, na qa dujna me thonë njës, tash i pomë këtë të sene këtër. Dhe më tash e kena full vezionin e qësë dyshit. Njës budin së më njës. A ta më letuvi? Ka këshima dhe më letuvi? A e pot njës? Që në më letuvi njës? Dhe më letuvi është kejti modifikun. Kjo që më zëmë tonë njës e nuk i lutë zakuit që ishë në veçam të e bo vetë njës. Ok, unë e qa du mjë thonë njës. Ta është kjo në dhe një me kalash, i hina rash për në fund. Tjetë se nuk përdi që ka mjë thonë. Gjatë që së dyshet, kështë që... Tjetë se nuk ka, skinat mi kanë lotë dvejta, dhe më që e i kom po skinat në fillet. Edhe... Tjetë se njës nuk përdi që ka mjë thonë, kështë që dhe sot ja ma pak dëren. Kam pak pun. Kam pak pun e zesa t'ja ma duren. Se normal janë modifiku da sa në kërgja si shumë. Pe kujna njëzë dhe qitrun dhe edhe dhe përfëndaj edhe vidjen. Sa alo nuk i kone ishtë një që përqen se ti nësat e qësë dyshet. Që që vishë në me lu. Ok njës, unë e qka do mi thonë që ke kre vidja. Shpesej njës e kom ju pëlqy kre vidja. Për nësi ju pëlqe njës ju kësha alu tonë me bani like sot, me ne bani share. Shpesej se kom ju pëlqy që se dyshe kështë që alu kem update-a se kanë me odhë të dit. Edhe... Besej se kanë minejsh dhe sene pas ju salot që se dyshin se kanë nejsh bashkë që shdohet. Po mdo këtë mu tash nuk e di se po ka probleme, këtë gjasi shëm me AVP-ja me sene, po ka glitcha këtë gjasi shëm. Edhe po ka probleme me këtë gja me playera pas ju se pjau qesin dhe fakutia të zejza që shkum njën ishtë të pjau qesin dhe kutia qka po dione. Dhe kutia të zejza dhe i sot ja u gëllim besej tonë. E kështë që njëzën e qa do mi thonë shpesej se ka mi pëlqy edhe që kemi ludia për mas background o shtepër e fundjene. Tipe nice. Unë e qëtë mi dhe nësë, shpesej se kom i pëlqy, ban e like këtë video, jep një minimin juvë, dhe që së dyshe nësë ju pëlqen të tonë, ban e like edhe një, subscribe kërse këni bo, ban i share, edhe lene në i komend për së më këni thonë me lua aset të kurza, kështë që lene për është, me qëfa kere, ose që qëfa lujnë e këni qepë e bo video, kështë që shpesej se këni me lua në i komend të mirë për është, edhe ju dua tonëve, njëm një ditë ja që ka baj, edhe, peace out.